الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ونصلي ونسلم على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Allahun e madh e falenderojmë, ata e besojmë edhe vetëm prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Kërkojmë nga i madhi Zot në këto momente që Allahut na fal gjunahet, ja Rabbel Alamin. Allahut na udhëzon dhe të na forcon në udhëzimin e tij dhe Allahut na kaplon me rahmetin e tij. Nëse Allahu na fal, e Allahu na udhëzon, e Allahu na mëshiron, pas kësaj vjen vetëm se shpërblimi i Allahut Xhennetul Firdausi, Allah i nasip na boft. Kërkojmë nga i madhi Zot që Allahu të na bën nasip Xhennetul Firdausin dhe të na ruan nga zjarri i xhehenemit, të na bashkoj me të dashurit e tij në dynja duke madhruar Allahun dhe me gjithë ata që kanë dëshmuar shahadetin në krye me Rasulullahin sallallahu alaihi wasallam në ditën e Kiametit. Amin. Në këtë ditë xumaja, pas lutjeve dhe falënderimit ndaj Zotit madh, i çojmë salavat e pejgamberit alayhi salam familjes dhe shokëve të tij dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e Islamit deri në ditën e Kiametit. Besimtarë të nderuar, njerëzit kanë qef me pas prezantim të mirë karshi njerëzve. Më duk i mirë, më duk i pashëm, më duk i urtë, më duk i drejtë. Edhe vazhdimisht sprovat që vinë për shkak faktorit të njerit. Ka njëherë dikush shitet i drejt, flet drejt, ama punon shtremt. Fol diçka tjetër, ban diçka punë tjetër dhe mendon diçka tjetër. Allahu thot në Kur'an, ne e kemi krijuar njeriu, wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwazwisu bihi nafs. Kemi krijuar njeriu dhe e dim se çka i shishurit atij në zemrën e tij. Do të thotë prezantimi jot, ti mundesh mushit musliman i mirë karshi vllaut, edhe i drejt, edhe me fol amël, ama realisht në mrena nuk je ai çka je në gjuhën tënde. Kjo shumë e keqe. Prandaj mosmarrveshjet dhe telashet vinë se ne prezantimin tek njerëzit e kemi diçka tjetër, a tek Zoti diçka tjetër. Prandaj ne mund ta mashtrojmë njëri tjetrin me devotshmëri të rrejshme, me drejtësi të rrejshme, me mendim thojza tham se je i drejtë dhe i mirë, realisht ti nuk e ki prezantimin e mirë. Veti dhe juve. Prezantimi i mirë është që nuk i hik Allahun se në mashtron. Tek Allah se një thua Allah jem kanë i drejt, pa u kanë i drejt. Jem kanë i devotshëm, pa u kanë i devotshëm. Devotshmëria në zemër njëherë, pastaj në vepra. Dhe kemi përsërit disa herë. Prandaj, jo me prezentu vetëm tek tjetri se jem unë shumë musliman i mirë. Kjo është gabimi më i madh. Prezantoje vetëm tek Allahu çysh e ki emnin. Ka njerëz në histori që e njoh si burra të mirë kanë përfunduar keq. Ka njerëz në synin e njerëzve që në kanë të këqij kanë përfunduar shumë mirë. Prandaj, përgatitja e njetit me dalë te Zoti faqebardh me prezantu besnik i sinqert, ibad, rob i sinqert Allahut, është kulmi i afërsisë tek Zoti i Madh subhanahu wa taala. Ndërgjani çka thot Isa alayhis salam. Qala inni Abdullah. Tha unë jam rob i Zotit. Fjala rob, abd, është prej fjalës abad. Unë i besoj Zotit, e adhuroj Zotin tëm. Ka thonë Ali radiallahu anhu. Ndëgjoni me vëmendje këto mesazhe. 4 shëtësi të Allahut më shefën. 4 mëshirësi, Allah, këtë qelësat e fshetësisë janë në dorë të Zotit. Ali radiallahu anhu për na sqaron neve 4 fshetësi. Ti dhe unë çka jemi këtu sot, a më shefmi mas këtynve fshetësive të Zotit, ku e kena pozicionin? E para, thot kënaqësinë e tij Allahu e kam shef në adhurimet e robërve. Allahu
knaqet, e kam shef Zoti tek çka? Te adhurimet e njerëzve që e madhrojnë Allahun. A ka gjë më të madhe se mu kanë i kënaqur Allahu me ibadetin tan? Do të thotë nuk mundesh me besu Allahun pa i bë ibadet. Inni Abdullah, ne jemi rob, adhurues të Zotit, jemi të krijuar me madhnu Allahun. Pse? Allah është i kënaqur. Po çka duhet më shumë si të jetë i kënaqur Allahu? Kjo është kulmi i kënaqësisë. Nëse Allah është i kënaqur me ty, o hoç, Allah është i kënaqur me çka se bën ibadet Zotit jam. Prandaj mshefët sekreti i fshehtësisë Allahut në adhurimet e robit, edhe Allahu kënaqet. Allahu qoftë i kënaqur me neve. Me një kusht, ta madhrojmë Allahun. E dyta, prandaj kujdes, mos e nënçmo ibadetin tan sa dush e vogël më kon. Se ndoshta për një sevap të vogël ki nevojë në ditën e Kiametit se në shkon në xhennet. Për një kokër të hurmës, për një llaf të mirë të një vllau që s'ja ke thonë, të mungon çajo. Prandaj çdo gjë e vogël ka vendin në peshojën e Zotit me wazinul qist, në peshojën e drejtë, që Allah është i drejtë, Islami është i drejtë dhe nuk i bën padrejtësi njeriu. Prandaj padrejtësia është mi bën shirk Allahut, drejtësia më e madhe është mi bën ibadet Allahut, dhe kjo është çelësi i kënaqësisë parë që ka përmend Ali radhiyallahu anhu për Allahun azza wa jall. E dyta, hidhrimin e tij Allahu e ka mshef të gjunahet. Mësoj se kjo s'është kur gjë. Kamata s'është kur gjë, komari s'është kur gjë, lakurisia s'është kur gjë, gibeti s'është kur gjë, me injoru gjanat. Pse? Se Allahut kundërtën e dashurisë, kënaqësisë e ka përgatit hidhrimin ndaj aty se Allahu të ka kriju, të ka dhënë të mira, të ka çu pejgamber, ti i bën gjuna Zotit. Atëherë mshefet hidhrimi i Allahut ku mshefet te gjunahe jote dhe jemi. Allah i na fal ya Rabbel alamin. Prandaj mos e neglizho, mos thuaj se kjo pak gjuna është. O shumë gjuna. Trishtoju prej gjunahit, se ti që trishtohesh prej gjunahit në këtë dynja e ki gajle, Allahu ka më të mshiru dhe ka më të falë në ditën e Kiametit. E treta, Allahu e ka mshef përgjigjen, kitë na kemi nevoj dhe lutje. Dhe vazhdimisht kitë ibadetet janë lutje. Prandaj përgjigjen e ti e ka fshehur në lutjet ndaj ti. Dikush ka lutje të madhe, dikush e ka djalin në spital. Dikush është e vorros mas xhumaje e vladin, babën, vllaun. Ka trishtime, dikush ka borxhe, dikush ka siklete, dikush ka hasëm. Lutë Allahun, e Allahi i ka mshef këto sekretet lutjeve tua, nuk din. Ja ka pranua Musa alayhis salam te deti. Në luftën e Bedrit Muhamedit alayhis salam, Ibrahimit në zjarr me ashtu me radh, edhe ty Allahu të ruan me një kusht. Mshefet lutja, nëse ti e përgatit lutjen e sinqert, edhe mos u ban pasiv në lutjet e Zotit, po lutë Zotin shumë. E katërta, kjo kujdes. Fshehtësia e katërt është kujdes ndaj muslimanëve, mos i bani zullum. A dini pse? Mund me qëllu mik i dashur, shumë Allahu e donat. Ti e trishton atë, Allahu mërzitet, hidhrohet me ty, edhe ti hek krejt mirësit, ose do thot ty ta ban jetën zin, në dynja dhe në ahiret. Prandaj, mos ban zullum, se në mesin ton ka ndonjë mik i dashur shumë i Allahut, ndonjë miskin, ndonjë kanë që se njoh me hiç, te ty do këtë shumë i thjesht, shumë i vogël, nuk është ndaj burr i madh, te Allahu është mund më kon shumë i madh. Ndoshta ai natën mban namaz, ndoshta ai agjeron të hanetete, ndoshta ai lexon Kur'an ka një xhuz, dy xhuza në ditë, ndoshta ai ka bën ndonjë punë madhështore që Allah e don. Ti ja ke prej këtë dashurin e Zotit, më ta prej ty dikush një dashur del në ndihmë. Allahu i del ndim mikut vet evliave të Zotit në tokë. Evliat të Zotit janë ata që kanë frikë Allahun e madhrojnë Zotin, që zbojnë gjunahe, që e lutin Zotin dhe e ruajnë mikun. Këto janë katër fshehtësia që i ka përmend Aliu radiallahu anhu. Për fund, porosia ime është t'i kthehemi Zotit dhe udhëzimit Allahut. Ta adhurojmë Allahun Zotin ton, nëse dojnë Allahut jetë i kënaqur. Nëse nuk e adhurojnë Zotin, Allahu nuk na don. E dyta, të largohemi nga gjunahet, se hidhrimi i Allahut është shumë i madh. Nuk ka kush e pajton nëse Allahu i hidhrohet me ne. Prandaj, nëse don që Allah mos të hidhrohet, largoju gjunaheve, pin këtë moment ti çka je dhe ndëgjon këtë fjalë. E treta, nderoj musliman të vëlla, se nuk e din cili është i dashur i Allahut, mos ja prek miqt e Zotit. Dhe e katërta, bën lutje, se një lutje ta bën ndryshimin e jetës në dynjë dhe në ahiret.
edhe mëkatet e sjellin, nuk sjellin tjetër gjë vetëm se trishtim, nënçmim, varfri, hidhrim dhe poshtrim. Thot Allahu në Kur'an: "Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma." Ata që akthejnë shpinën e Allahut kanë me pas jetë vështirë në dynjat dhe kanë murin gjallë të verbër në ahiret, se ne kalojnë urën e siratit. E lusim Allahun që ne ta madhrojmë Allahun ja Rabbel Alamin. E lusim Zotin e Madh na ban të dashur ibadetin dhe të jemi prezantues të mirë në adhurimin ndaj madhnisë Allahut. E dyta, të largohemi prej gjunave. E treta, t'i dojmë muslimanët dhe miqtë e Zotit. Dhe e katërta, të bëjmë lutje dhe të largohemi nga çdo devijim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim.